Një gjë e ngjashme ndodh edhe për commodity të tjera. Commodity ship janë lëndët e para të përdorura në gjithë botën, pra po flasim për naftën, por po flasim edhe për grurin, pra për miellin konkretisht. Pra ka një aspekt të rritje veçmime që është ndërkombëtare dhe është në bursën ndërkombëtare dhe ti nuk ke çfarë të bësh kësaj. Por çfarë ti duhet të bësh është të hetosh nëse me justifikimin ose me arsyen e rritjes së çmimit ndërkombëtar të lëndëve të para, vërtetohet apo jo, kjo rritje e çmimit, apo rritje e çmimit është edhe më e lartë. E thënë ndryshe, nëse kompanitë shqiptare kanë shëmbull 2 muaj në tankerat e veta rezerva, atëre këto rezerva, 3, 2 apo 3. Ose 3, kanë, janë blerë 2-3 muaj për para, apo jo? Pa. Pra nuk ka arsye pse çmimi të rritet me sot. Në fakt ne jemi të parët që e reflektojmë rritjen e çmimit. Sakt. Ka edhe një gjë tjetër, kur ulet çmimi, nuk e reflektojmë. Nuk reflektohet, pra kalohet koha.